Përshëndetje, dëgjohem po. I nderuar zoti kryetar, të nderuar anëtarë dhe anëtare të Këshillit Kombëtar, mirë se keni ardhur në këtë mbledhje të Këshillit Kombëtar që për herë të parë po e drejtoj dhe kështu dua ta nis me dy fjalë nga vetja. Së pari falënderoj pafundësisht kryetarin e Partisë Demokratike, Profesor Doktor Sali Berishën për propozimin, për emrin tim dhe për mundësinë që më dha dhe për vlerësimin si dhe përgjegjësinë që më dha në për kontributin e gjatë që kam dhënë me shumë sinqeritet dhe me shumë dashuri për vendin tim dhe për qytetin tonë. Dhe së dyti, dua t'ju falënderoj të gjithëve ju një për një, ju kam falënderuar me mesazh, por dua t'ju falënderoj edhe këtu dhe dua t'ju shpreh me shumë sinqeritet mirënjohjen time dhe vetëdijen time për kontributin që keni secili në këtë parti. Jam shumë e vetëdijshme që për sa i përket kontributit partiak, këtu ka njerëz që si në moshë dhe si në vite kontributi janë shumë më shumë se unë dhe dua t'ju them se këtë detyrë e shoh si një përgjegjësi dhe si një angazhim të përbashkët, si një shirit kapiteni që përkohësisht më është dhënë dhe duke qenë se ju e dini që unë jam aktore, dua t'ju them se gjëja e parë që ne mësojmë në ditën e parë të shkollës në aktrim është puna, rëndësia e punës në grup, se si partneri është jeta jote. Pra ne jemi të gjithë bashkë në këtë luftë dhe vetëm bashkë mund të fitojmë të gjithë edhe teke teke. Ndërkohë, dua të verifikoj kuorumin e mbledhjes nga sekretaria, rezulton se kemi kuorumin për të nisur mbledhjen dhe konkretisht prezent në mbledhje janë 299 anëtarë. Fillimisht miratojmë rendin e ditës së kësaj mbledhje, e cila sipas nenit 44 të statutit është njoftuar para 5 ditëve. Rendi i ditës është si më poshtë. Zgjedhja nga Këshilli Kombëtar i Sekretarit të Përgjithshëm, nënkryetarëve të Partisë Demokratike, Sekretariatit të Partisë Demokratike, 5 anëtarëve të Komisionit të Apelimit të Partisë Demokratike. Kush është dakord me këtë rend dite? Pro? Kundër? Miratohet. Duke qenë se jemi në proces zgjedhor, ju njoftoj se Komisioni i Votimit dhe Zgjedhjeve është i njëjti me atë të miratuar në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të datës 1 korrik 2026, duke qenë se kjo është një mbledhje vijuese e saj. Tani kam nderin t'ia kaloj fjalën kryetarit të partisë për të përshëndetur këtë mbledhje të Këshillit dhe për të paraqitur propozimet për votim në Këshill për të gjitha pozicionet e lartpërmendura. Zoti kryetar, fjala për ju. Së pari, duhet të ju informoj se në përputhje me statutin, Kryesia e Partisë Demokratike miratoi propozimet që vijojnë për Këshillin e Diasporës, anëtarët e diasporës që do jenë në Këshillin Kombëtar. Këto propozime kanë ardhur nga degët, janë plotësuar dhe këtu me ndonjë propozim tjetër dhe unë duhet t'ju informoj ju lidhur me listën e anëtarëve të Këshillit Kombëtar nga diaspora. Alba Kepi, Itali, Aleksandër Xhufi, Alfred Fizi, Andi Mustafa, apo t'jua lexoj dhe vendet. Pak ndryshim, Arben Cara, Armand Dervishi, Bardhok Doda, Besa Manaj, Berti Çoku, Besnik Rama, Denis Anelaj, Edmir Çekrezi, Eduard Aliko, Esad Mulaj, Endrit Dako, Erisa Bajaziti, Erion Dasho, Ethem Ago, Fatjon Semanjaku, Gaspër Lekgegaj, Hasan Metuku, Ilirian Proko, Emanuel Çaushaj, Juxhin Gjoni, Leart Vasili, Ludovik Tetaj, Melisa Braçi, Milaim Nela, Nuredin Seci, Petrit Fidani, Petrit Tafaj, Shkelzen Rustemaj, Shpend Ndreu, Thimi Grinjoti, Urim Gjata, Valbona Doko, Geraldo Dashi, Julian Hoxha, Juliana Dreshaj, Zekri Picari. Këta janë lista. Lista sipas statutit miratohet në kryesi dhe kryesia e miratoi, por thashë t'ju informoj. Tani ne jemi mbledhur këtu në një moment final të përfundimit të procesit të konstituimit të institucioneve të Partisë Demokratike. Ky është një nga momentet më të rëndësishme në historinë e Partisë Demokratike dhe historinë e vendit. Partia Demokratike me finalizimin e këtij procesi vazhdon me të gjithë potencialin e saj misionin e rikthimit të votës së lirë të shqiptarëve dhe natyrisht rikthimin në pushtet, rotacionin e pushtetit. Kjo verë e nxehtë në temperatura është edhe më e nxehtë në rrafshin politik. Ndaj dhe le t'u shprehim ne nderimin më të madh atyre dhjetra mijëra qytetarëve që çdo natë luftojnë me diktaturën, me narkodiktaturën, ndër më të egrat dhe më të shëmtuarat në Europë dhe në botë. Të dashur miq, gjithçka zhvillohet sot në rrugë dhe sheshet e Tiranës është një betejë e kauzës më të drejtë që mund të ketë njeriu, është një betejë me njërin nga tre armiqtë më kryesorë të tij, siç thoshte John Kennedy, me tiraninë. Partia Demokratike vjen në këto momente si një parti e pamposhtur, si një parti që kundër kësaj diktature autoritare zhvilloi në 3 vite mbi 400 protesta. Zhvilloi me qindra akte veprime kundër saj. Vjen në këto moment pasi ajo ia doli. Të denoncojë me sukses në mbarë botën farsën elektorale të diktaturës autoritare. Pasi ajo ia doli që jo vetëm në organizatat më të mëdha partiake, por dhe në institucionet më të rëndësishme të Europës të paraqesë dhe të gjejë mbështetje për qëndrimet e saj. Ishte një arritje e jashtëzakonshme denoncimi i farsës elektorale dhe njohja e saj si e tillë nga Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Europian. E vështirë ka qenë beteja jonë me narkoshtetin, por përsëri hapat janë të mëdha. Vetëm 2 javë më parë, në rezolutën e votuar dhe në dokumentat e Partisë Popullore Europiane, u damkos narkoeuro shqiptare. Kjo monedhë e baronëve të drogës dhe qeveritarëve të drogës, që po shkatërron më shumë se gjithçka tjetër ekonominë shqiptare. Ju rikujtoj këtu se vetëm pak vite më parë, ne zinim një ndër vendet e rëndësishme fare në Europë dhe në botë në industrinë e këpucëve dhe në disa industri të tjera. Ato janë shuar, sepse padrinoja, në rast se u kujtohet, doli me tezën se ato janë industri të botës tretë, pa çka se made in Germany, made in USA, made in UK, shef këpucë të të gjitha llojeve. Dhe ato, sipas tij, qenë kanë botë e tretë. Pra, e vërteta është që gjithnjë më shumë po ndërgjegjësohet komuniteti ndërkombëtar për rrezikun e madh që përfaqëson narkoshteti dhe Edi Rama për sigurinë jo vetëm të Shqipërisë, por dhe të Europës. Miq, ne jemi në një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm. Një protestë 46 ditore vazhdon në bulevardin e Tiranës. Një protestë tërësisht antidiktatoriale. Është detyrë e çdo demokrati, e çdo demokratje, ta mbështes atë me të gjithë mundësitë dhe potencialet që ka. Nuk ka bekim më të madh nga Zoti se sa të protestosh çdo ditë kundër kësaj narkodiktature. Dhe mos harroni, kauza të cilat ne i kemi mbrojtur me vendosmërinë më të madhe. Ai që lufton për kauzën, ai për një kauzë të drejtë, ai nuk tërhiqet kurrë nga beteja për te. Ndaj dhe është kjo kauzë që e shtron atë në rrafshin politik dhe moral aleat kryesor të Partisë Demokratike. Në rast se aty siç jeni të vetëdijshëm, të hidhen parulla, slogane kundër Partisë Demokratike, ato nuk janë dhe nuk duhet të jenë kurrë pengesë për asnjë demokrat që ta mbështesë protestën. Së pari, Që nga lashtësia gjer sot, në luftë dhe në betejë, armiku i armikut tim është miku im, është aleati im. Po këtu nuk është rasti, se ata janë qytetarë, ata janë të rinj, ata janë një forcë e jashtëzakonshme, por edhe sikur të ishte kështu. A nuk u bënë aleancat më të mëdha në luftën e dytë botërore? Më të pa Shtetet e Bashkuara me Bashkimin Sovjetik. Po i them këto për të mos patur asnjeri asnjë kompleks. Përveçse mbështetje, mbështetje dhe vetëm mbështetje. Por nga ana tjetër, nuk është kjo, kjo është thashë një aspekt, se aty janë disa eksponentë të opozitës, opozitës, që janë vegël e qeverisë që mendojnë se ajo historia e Miss Denis Didros. Por ne, kurrë dhe në asnjë rast, Gjethet s'na pengojnë t'i shohim trungjet. Sikundër, sikundër, Partia Demokratike e sigurt në misionin e saj duhet të jetësojë, duhet të jetësojë plotësisht parimet themelore të shpallura në kuvendin e saj. Ripërtritje. U quajt ky kuvendi i ripërtritjes. Pa një ripërtritje të thellë dhe të vazhdueshme, nuk do mund të ndjekim kohën. Dhe koha është e pamëshirë. Ndaj dhe ne do i përmbahemi kësaj. Do i përmbahemi sepse iu përmbajt Kuvendi Kombëtar. Unë kam bindje se do i përmbahet dhe Këshilli Kombëtar. Organizimi. Ne kemi të gatshme një nga platformat më të mira për organizimin. Dhe do të për, dhe do të rikthehemi fuqishëm në një organizim sa më të përsosur të forcës sonë politike. Modernizimi. Partia Demokratike është në periudhën e urtësisë artificiale, në periudhën epokën e komunikimit dixhital. E patë ju se ç'i bëri Edi Ramës komunikimi dixhital? A e patë? Rikujtoni pak ato blogere dhe influencere se si u bënë. Sikur të ishin me shpatë, tmerri i tij, ferri i tij. E them këte, sepse ne kemi punë të madhe për të bërë, për të transformuar komunikimin tonë. Dhe do të jetë ky një drejtim tjetër i thellë i kësaj partie. Ne kemi vizionin më të mirë. Absolutisht vizionin më të mirë që ka kush që ka patur ndonjëherë Shqipëria, të certifikuar nga dy fondacionet më të mëdha ndërkombëtare dhe ekspertët tanë më të shkëlqyer. Me të gjitha këto, Ne ecim të sigurt në përmbushjen e misionit tonë, në betejën tonë me një diktaturë, e cila në fakt erdhi në këtë pranverë e plagosur nga ne, por gjenerata Z dhe qytetarët i hapen asaj varret që do ta marrin me vehte dhe ne do ta shtyjmë atë. Ndaj dhe edhe një herë. Ftoj anëtarët e Këshillit Kombëtar, demokratet, demokratë, të ngrihen në lartësinë e idealeve të tyre. Diktatura i ka kohërat e shkurtra dhe ne do bëjmë gjithçka ta arkivojmë atë. Faleminderit. Tani, lidhur me kryesinë, me nënkryetarët e Partisë Demokratike, rikujtoj se në përputhje me një vendim të Këshillit Kombëtar të mëparshëm, dy poste nënkryetarë janë ex officio, për çka është pasqyruar edhe në statutin e partisë kjo. Në kuadrin e dhe në frymën e kuvendit, është menduar gjithashtu që një nga nënkryetarët të jetë përfaqësuesi i të rinjve të Partisë Demokratike dhe të Shqipërisë. Diaspora shqiptare, e cila po luan një rol të jashtëzakonshëm dhe në betejën kundër kësaj diktature, mendojmë se duhet të ketë një nënkryetar të saj në kryesinë e Partisë Demokratike. Ndaj dhe unë do ju lexoj emrat e personave të propozuar për nënkryetar. Belind Këlliçi, Luçiano Boçi, Jonathan Pano, Nikolin, Nikola Kedhi, Besa Manaj, Erisa Bajaziti. Këto janë kandidaturat për nënkryetar të Partisë Demokratike, domethënë secili nga këta 6 do zgjidhen 3. Për sekretarët, ju lutem, sekretari i përgjithshëm, Flamur Noka, Saimir Koreshi, sekretar organizativ, Agron Loka, Klevis Balliu, sekretar për digitalizimin, Etjon Kapedani, Renald Risto, Rista, sekretar për burimet njerëzore, Andi Mustafa, Mario Runa, sekretar për urbanistikën dhe territorin, Gentian Kaprata, Maksim Kola, sekretar për çështjet ligjore dhe zgjedhore, Arlind Ahmetaj, Marash Logu, sekretar për çështjen e pronave dhe luftën kundër korrupsionit, Endira Bushati, Ledina Mandia, sekretar për marrëdhëniet publikun, Denisa Kele, Viola Kapedani, sekretar për të drejtat e njeriut, Franc Nuri, Ledio Nuraj, sekretar për organizatat partnere dhe shoqërinë civile, Eva Metaj, Malvina Lika, sekretar për të përndjekurit politik, Lorenc Luka, Shkëlqim Lepenica, sekretar për integrimin europian, Fjoralba Dizdari, Silvia Hasaj. Sekretar për Pushtetin Lokal, Agron Haxhimali, Ylli Asllani. Sekretar për Emigracionin dhe Diasporën, Ethem Aga, Petrit Tafaj. Sekretar për Aksionin Qytetar, Erges Eskiu, Jurgen Spaho. Pra, në tërësi, janë ka një ripërtritje, është bërë një bazuar më në eksperienca dhe në praktikat e tyre, por unë mendoj se ky sekretariat ka të gjithë vullnetin, ekspertizën dhe ju të dashur të dashur anëtare dhe anëtarë të Këshillit Kombëtar keni mundësi zgjedhëse zgjedhje me kandidaturat që dëshironi. Komis, po. Tani, Komisioni për apelimin. Adriana Kalaja, Ankelita Çela, Arsen Dushku, Besar Logu, Çajup Shehaj, Gentian Koçi, Lukas Heidron, Mark Lleshi, Shaqir Manjani, Suina Asllanaj. Nga këta do zgjidhni me X ose plus 5 emra. Pra, këto janë propozimet për sekretar dhe postet më të larta në Partinë Demokratike. Do. Ftojmë Komisionin e Zgjedhjeve të përgatisë nisjen e procesit. Bëjmë 10 minuta pushim. Dhe... Po është Patjetër, po statuti sot ka rend dite. Iliriana. Ka një rend dite dhe do zbatohet fillimisht rendi i ditës dhe këtë përgjigje ju kam dhënë. Një minutë. Jo, një minutë, një minutë. Një minutë. Një minutë. Po, jam të flasur të të përgjigjem. Paraqitja e rezolutave ka rregullin e vet. Absolutisht do kesh të drejtë të paraqesësh sa herë të duash, po vetëm sipas rregullit. Jo, sipas rregullit, lexoje statutin tani, ti më thua mua. Po, Iliriana, Iliriana, edhe një herë. Fal, një minutë. Sot ka një rend dite dhe do vazhdojmë fillimisht me rendin e ditës. Do kesh të drejtë, të lutem një minutë. Po jo, po nuk mund ta shkruajmë statutin këtu ne tani jam. Sot do vazhdojmë fillimisht me rendin e ditës, ju lutem këtë përgjigje ju kam dhënë. Po po pra këtë përgjigje ju kam dhënë, dhënë mesazh. Iliriana, edhe një herë. Po, po. Edhe një herë. Një minutë. Një minutë. Mor, mor zotri, një minutë. Të lutem. A mund të të kthej përgjigje apo jo? Ke komunikuar me mua sot. Po. Të kam kthyer përgjigje, të kam thënë, ndiqe statutin. Urdhëro Shumë dakord, po sipas procedurës, sepse sot është një rend dite i përcaktuar. Asgjë nuk ju mohohet.